Djemtë e ultës së Durrësit në basketbol zhvilluan në kryeqytet ndeshjen e parafundit të pjesës së parë të Superligës, ndeshje kjo e vlefshme për kampionatin kombëtar të basketbollit për meshkuj. Ata luajtën kundër ekipit të Partizanit. Rezultati kësaj radhe i buzëqeshi pikërisht Partizanit, të cilët fituan me rezultatin e ngushtë 79-71. Djemtë e ultës në tre ndeshjet e para kanë dalë fitues ndaj Partizanit, ndërkohë që edhe në këtë ndeshje ishin farepranë fitores. Ndeshja u zhvillua e mirë dhe e shpejt. Në periodat e para, Partizani ishte disi më superior, por Teuta e tregoi forcën e saj, duke rekuperuar pikë në periodat e fundit dhe duke e ngushtuar ndjeshëm diferencën. Megjithatë, duke ditur që rezultati i kësaj ndeshje nuk do të kishte ndonjë ndikim të madh në renditje, shtoktua edhe kalendarin e ngjeshur të dy javëve të fundit, Teuta pavarësisht humbjes dëshmoi se mbetet padyshim një ekip shumë më i mirë se Partizani. Kampionati kombëtar i basketbollit për meshkuj përbëhet nga dy kategori, ku ekipet e elitës luajnë në Superligë, ndërkohë që ekipet e tjera më inferiore luajnë në kategorinë e parë. Superliga ka 6 ekipe, të cilat janë Eagles, Kamza, Partizani, Teuta, Tirana dhe Vllaznia. Struktura e zhvillimit të kampionatit kombëtar të basketbollit është ndarë në dy pjesë kryesore, ku fillimisht ekipet zhvillojnë ndeshjet mes njëri tjetrit. Kjo pjesë e parë është ndarë në 4 faza, që do të thotë se ekipet zhvillojnë 4 herë ndeshje mes tyre. Në fund të përfundimit të kësaj pjese të parë, në bazë të pikëve të mbledhura, 4 ekipet e para në tabelën e renditjes kalojnë në pjesën e dytë, që është faza e play-offit. Në këtë fazë, të 4 ekipet zhvillojnë ndeshje mes njëri tjetrit dhe 2 ekipet që fitojnë 2 nga 3 ndeshjet e parashikuara për të zhvilluar shkojnë në finale, ku edhe përcaktojnë ekipin kampion. Teuta e Durrësit e ka siguruar tashmë vendin e saj në fazën e play-offit, gjë që u duk edhe në ndeshjen me Partizanin. Këtu duhet pasur parasysh edhe fakti se Teuta është dënuar pak edhe nga kalendari, pasi sot do të zhvillojnë edhe ndeshjen e fundit ndaj Tiranës, dhe lodhja e lojtarëve do të jetë e pashmangshme.